Zotin Avni Islami, ekspert për çështjet të sigurisë, dua të përshëndes në këtë moment e na bashkohet në ditar si gjithmonë kënaqësi zoti Islami, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje për juve. Në fakt, edhe pse ka shumë zhvillime, unë dua ta nis me një koment tuaj. Jemi vetëm një vit pas ngjarjeve të veriut të një viti më parë që kulmuan pas zgjedhjes së katër kryetarëve shqiptar në katër komunat në veri. Një vit më pas, KFOR ka kërkuar përgjegjësi mbajtje apo marrje përgjegjësie për personat që e sulmuan në Zveçan. Si jemi, si është situata një vit më pas, zoti Islami? Kur kemi parasysh së dje vetë se çfarë situatë ishte veriu i Kosovës dhe në çfarë dite jemi sot, janë dy kohë diametralisht të kundërta, nga se sot një vit kishim protestat të ndhëndshme të strukturave të Serbisë të stacionuara në katër komunat veriore dhe të cilat u përpoqen që të bëjnë një lloj grusht shteti në raport me institucionet e Republikës Kosovës. Dhe sot kemi një situatë krejtë ndryshe ku institucionet e sigurisë të Kosovës dhe institucionet e tjera janë duke punuar lërshëm ku atje sëndon rendi dhe ligji dhe ku atje zbatohet kushtetëshmëria e vendit tonë. Sot një vit ishte një kaos. Pra sot një vit u sulmua KFOR-i, u sulmua policia, madje pasoja ishin dhe mbeten ashtë ronda sa që disa zyrtarë të KFOR-it mbeten me gjymtyrë të amputuara dhe të plagosë rëndë dhe një pjesë e tyre është lënduar shumë rëndë. Pra, është një situatë kur atje sot një vit fitoj demokracia, sot një vit fitoj e drejta, sot një vit fitojnë institucionet dhe populli i Kosovës dhe sot një vit humbën terroristët sërbë të cilët janë nën komandën e Aleksandr Vučićit, të cilët u përpoqen që në veriun e Kosovës, pra në katër komunat, të ketë një anarki totale dhe atje të ndërhyjnë madje në emër të civilëve sërbë të ndërhyjnë dhe forcat ushtarake të Serbisë në veriun e Kosovës. Por përsëri, zoti Islami, pavarësisht gjithçka që ndodhi në ato ditë, nuk ishte vetëm një ditë e tensionuar, ishin javë të tëra, megjithatë një javë ishte vërtet e ndezur. Pse veriu ende nuk po gjen qetësi, se pas një viti ka një blindim thuajse të gjithë komunave në veri me shtim të pranisë së KFOR-it, me shtim të pranisë e Uleksit dhe përsëri veriu nuk po gjen paqe. Unë nuk ndaj të njëjtin mendim në ditët e sotme, nga se duke marë parasysh para një viti e më herët, pra kemi pas blokime totale nga ona e grupeve të organizuar dhe paramilitare të rrugve të veriut Kosovës dhe kemi pas dhunë në mënyrë sistematike duke përdorë madje dhe armë të zjarë të eksplozion e tjera. Dërsa, sot një vit është një situatë kejtë ndryshe, pavarësisht trumbetimit të medjave dhe trumbetimit të institucionit të Serbisë, unë konsideroj që sot në veriun e Kosovës mbretëron paqja dhe siguria. Kjo është si rezultat i dëbimit të paramilitarëve, të terroristëve, struktura ilegale të Serbisë, të cilat kanë vepruar në Kosovë dhe të cilat janë përpjekur si të manipulojnë qytetarët civil, madje disa nga ata. Qytetarët civil ishin të shantazhuar, të kërcënuar, të cilët në mënyrë të dhunshme është dashur që të dalin në për protesta, në për blokimin e rrugëve të tjera. Pra, unë ndaj një mendim se situata e sigurisë në katër komunat veriore, pra është e qetë dhe qytetarët jetojnë lirshëm pa asë një shantazh dhe pa asë një kërcënim. Dhe kësisoj, jeta në veriun e Kosovës është duke u zhvilluar normal për dallim nga vitet e kaluara, të cilët atje lulëzonte krimi organizuar, kontrabanda, laboratorët e drogës e tjerë. Pra, me një fjalë, sot kemi një jetë normale të qytetarëve sërbë në veriun e Kosovës. Atëherë, pse ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci në një intervistë vetëm dy ditë më parë për Radio CNN foli për tre brigada serbe të cilat vazhdojnë të qëndrojnë
pran kufirit, rithirje për vigjilencë të shtuar, paralajmëroi se ekstremistët serb në komandën e Aleksandar Vulin po planifikojnë një banjë këtë ditë. Kur është kaq e qetë situata, pse serbët qëndrojnë në kufi? Ju lutem, duhet të ndarë sigurinë e mbrendshme dhe të jashtme. Unë deri më tani fola për sigurinë e mbrendshme brenda territorit të komunat në veri, po. Në katër komunat e veriut, por edhe në përgjithësi në tërë territorin e Republikës Kosovës. Pra në veçanti, në base për i referohemi veriut të Kosovës në këto katër komuna, pra mrena territorit Kosovës, gjendja sigurisë është stabile, pa ndonjë tendencë të përkeqësimit të saj. Dërsa siguria e jashtme, si ju i referoheni ministrit të mbrojtjes Maqedonci, në vazhdimësi, jo vetëm tani, por edhe pas 24 shtatorit dhe më herët të vitet kaluar, forca serbe të rregullt të ushtarake bëjnë lëvizje të mekanizuara, të cilat bëjnë lëvizje në mënyrë provokative, por ato bëhen brenda territorit të Serbisë. Dhe një gjë e tillë në një shtet demokratik nuk është dashur që të ndodhë. Mirë po, pavarësisht këtyre lëvizjeve, unë nuk shoh për momentet që mund të kenë ndonjë konflikt të mundshëm brenda territorit të Kosovës ose një sulm eventual nga ushtria e rregullt e Serbisë. Nga se kjo do të ishte një vetvrasje për shtetin serb, kur dihet se sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës e ka të mandatuar ta mbrojë KFOR-i që është derivat i Aleancës së Veri Atlantike. Dhe kjo është e miratuar edhe në Këshill të Sigurimit me rezolutën 1244. Prandaj lëvizjet e tilla të tri brigadave serbe nga katër sosh sa ju janë në Serbi janë një lloj presioni psikologjik ndaj qytetarëve të Republikës së Kosovës, por edhe ndaj perëndimit në mënyrë që gjatë bisedimeve të cilat në vazhdimësi Serbia po trumbeton dhe po kërkon që të krijohet asociacioni i komunave serbe me shumicë me kompetenca ekzekutive. Për gjithë kjo lojë dhe gjithë ky presion është vetëm në qëllim që veriu i Kosovës të marrë një autonomi territoriale në mënyrë që në të ardhmen të shkëputet nga Kosova. Madje, qeveria serbe është e interesuar edhe pa vetë serbët lokal serb që ta marrë autonomin, pra ta anexoj veriu në Kosovës dhe kësisoj, pra do të ishte një qetësi dhe ky është qëllimi final i Serbisë. Prandaj, unë prapë po e ritheksoj nuk shon ndonjë rrezik nga ushtria serbe. Rreziqet mund të vinë në grupe të vogla të organizuara, siç kishim rastin në Banjska të 24 shtatorit vitit kaluar. Por që duhet theksuar se institucionet e Republikës së Kosovës, pra institucionet e sigurisë, policia, AKI-ja dhe mekanizmat e tjerë të sigurisë mbeten në vigjilencën më të lartë që të ruaj rendin dhe ligjin në verinë e Kosovës dhe të mos lejoj befasi. E kjo gjithnjë në bashkëpunim me strukturat e KFOR-it, të inteligjencës së KFOR-it dhe të OLEX-it të cilat janë të dislokuara në vendin tonë. Megjithatë, ruajnë diçka serbët në veri? Zotë Islami, në mendimin tuaj, pra janë vigjilent, për çfarë? Vigjilent, por i theksa janë institucionet e sigurisë të Kosovës, të cilat nuk do të lejojnë dhe nuk kanë lejuar dhe në të kaluarën që të ketë ndonjë befasi që grupet të ndryshme diverzante të hyjnë në territorin e Kosovës të shkaktojnë ndonjë trazir ose ndonjë aksion si që është rasti tendenca 24 shtatorit. Pra 24 shtatorit i bajnë s'ka së vitit kaluar ka qenë një test për institucionet e sigurisë të Kosovës. Dhe atë test e kanë kaluar me sukses dhe është një mësimi mirë, një lloj stërvitje në thojza, që në të ardhmen pra tashmë institucionet e sigurisë të Kosovës, e në veçanti njësitë elite speciale të policisë të Kosovës, kanë një përvojë dhe në teren dhe nuk do të lejojnë që në të ardhmen t'ju lejojnë grupe të ndryshme paramilitare e terroriste të cilat janë të dirigjuara drejt përse drejtin nga Aleksandar Vučići të veprojnë mbrenda territorit të Kosovës. E kuptoj. Të pyes pak edhe një koment, se besoj dhe keni, për thirrjen e autoriteteve serbe që po thrasin rezervist për të marrë pjesë në një stërvitje
masive ushtarake në mënyrë që vendi të jetë i përgatitur për çdo emergjencë të mundshme kombëtare, dhe këtu ishte referuar më pas edhe shëmbullit të ushtrisë Ukraina, se një ekspert, një analist ushtarak, kur thotë që nëse Ukraina nuk do të kishte shërbimin e detyruar ushtarak, nuk do të kishte trajnuar rezervistët e saj. E vërteta është se Serbia është rrethuar nga vendet e Aleancës Veriatlantike, por edhe Kosova, edhe pse nuk është pjesë e NATO-s, pra ne në Kosovë i kemi të ankoruara dhe janë të dislokuara forcat e Aleancës Veriatlantike. Pra Serbia shtrohet pyetja, gjithë ky organizim, gjithë këto stërvitje ushtarake, gjithë ai armatim sulmues. Pra presidenti Vučić, një ish ministër i propagandës në kohën e Miloševićit, është një gënjeshtar i madh, disë tjetër flet e madje diçka tjetër vepron. Pra, ai duke luajtur rolin e viktimës, ai përpiqet që të përfitojë në teren. E gjithë kjo lojë politike e ushtarake janë që të përfitojë në bisedime të ardhshme me Kosovën. Pra, e gjithë koncepti i qeveri sërbe dhe presidentit Vučić është që të aneksohet veriu i Kosovës. Mirë po, edhe duke pasur parasysh presionin që po i bëhet Bosnë-Hercegovinës për mes komunitetit sërb atje, edhe në Kosovë, në fakt, gjitha këto kërkien parasysh institucionit e perëndimit, pra bashkia ndërkombëtare me në kryen Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këto loja i den se çfarë po tenton dhe po mendon Serbia. Pra ndaj, deri më tani nuk ka asnjë befasi dhe se Serbia është e izoluar në çdo pikpamje dhe unë nuk pres se të ndërmarrë ndonjë aksion të mundshëm në Republikën e Kosovës. E kuptoj. Atëherë, kjo është arsyeja sepse Kosova gjithmonë më shumë pranë NATO se trëmb Serbin, por a do të shërbejë për më shumë siguri në rajon? Zoti Islami, në mendimin tuaj? Nuk ka dilemë se në momentin kur Kosova të bëhet me të drejta të plota pjesë e Aleancës Veriatlantike, atëherë si pas kapitullit të 5 të NATO-s, çdo vend i cili rrezikohet brenda Aleancës Veriatlantike, vendet e tjera janë të obliguara që ta ndihmojnë politikisht dhe ushtarakisht. Pavarësisht pra se në Kosovë e kemi forcat e KFOR-it, ka vendet të cilat nuk janë të kënaqura, pra edhe me vendimet e KFOR-it, siç është rasti i Hungarisë, e cila kohët e fundit, edhe pse na ka njohur si shtet, ajo ishte kundër marrjes së statutit, pra në nivel më të lartë në Asamblenë Parlamentare të NATO-s. Prandaj është e rëndësishme që Kosova sa më parë të bëhet pjesë e Aleancës Veriatlantike dhe ky është edhe qëllimi final që Kosova, pra ushtria e Kosovës, të jetë pjesë e Aleancës Veriatlantike, të prodhoj paqe dhe siguri, jo vetëm për Kosovën, për rajonin, por edhe me gjerë. Dakor. Zoti Islami, ju falenderoj shumë për kohën, do shohim se çfarë do të ndodhë në vazhdim. Jo pak sfida e presin Kosovën, megjithatë mbetemi të fokusuar tek veriu, sidomos pas të gjitha ngjarjeve në këtë një vit. Ishte kënaqësi që ishit me ne. Kënaqësi ime. Ju përshëndes.